Tani, do t'ju uroj mirë se ardhi në studio, miel më së zez. Sa jite, dhe Gerti, yll. Lumë që duar, yll ka ime. Do dhe një mjegi, Tani. Po do ne mund të filloj muzika, a? Do ata falenderoj shumë. Muzika për tuti. Ishte shumë. Mund t'jap edhe letër o vetëm i fjalë. Po. Që fjalë e mërën si shme në botë. I ka thënë të dua, o zotë ka thënë të dua. I ka thënë të dua? Jo. O fjalë ingleze që do me thosë serendipity. Edhe, o aqë që e rëndësishme për mu sepse gjysme e kësaj fjale, se o e mëra ma të rëstime italiane, për kë kuptim o kuptime më i bukur në botë. Për dhe e le të zbulojnë të kem këte pjesë. Bravo. Që do me thonë. E mori dhe i kapim. Ti shumë mërat. Wow. Sa të shkanë. Sa ide. Ka që një nga kërcimet më të bukura që kam parë. Po, dhe për mua, gjithashtu. Aq të qetë dhe aq të dorëzuar. Më dhe në këtë kërcim e Gertin, më duke e dorëzuar në kuptimin pozitiv të fjallës. Më duke si kur ti më në fund ke që një nga vajzat që ka përjetuar më shumë emocione në këtë program, të të gjitha lojeve. Ato po i thoja o Megin, kërkoj që po kërcene, po i thoja që kam një mendim që do më ndryshosh jetën. Bravo. E të një të një, të një të një dua dhe për Gertin, që edhe unë të ndryshoj dhe ato dhimbje që ka, sa do të letësoj. Shpresoj shumë që ta shiosh në maksimum këtë gjë që po të ndodhë dhe mendoj që të gjithë dashurinë dhe të gjithë
vëmendjen që po merr sepse e meriton plotësisht. Hape zemrën tënde dhe mirëpritje çdo të mirë që po të vjen. Ne jam shumë gëzuar për ty. Sa i dhe në beso, a dhe i përket sa i skenet dhe sa i dhe ka qenë gjithmonë goca me be pak komplekse që kam parë unë si publik i ashtë, ka qenë gjithmonë ajo goca që më ndje letë në thonjë sa që gjithmonë bënde si aftosht e trur i zëmra, nuk ka qenë e djallëzuar në thonjë sa. Dhe në këtë rast konkret, po Gerti është po i njëti na meshkujt, na qunat, këtej dhe realisht shkojnë shumë, dhe si fizionomi dhe në trur, në tip. Jeni shumë tipat ngjashëm. Edhe realisht kam shumë dëshirë t'ju shikoj bashkë, edhe jashtë studios. Ja, disa me vërtet, ta mbaroja 2023-n kaq bukur nuk e prisja. O, duhet toja diçka. Çfarë i the në vesh sa po e tapove? Tha shumë gjojna në vesh, më thotë drejtën. Na thuaj tre prej tyre. Dhe thjesht njërën më të bukur. E para që ushtojnë gjëra të vesh. E para që thjesht wow. Dy letra. Ta mund. Po, po. Po, ta tregoj. E para po më thoshe për fustanin, e dyta po më thoshe mos më qëndroja aq afër. Po. Nuk po më përballon. Po, ç'është problemi? Ta tregoj. E treta më tha që i paske syt shumë të bukura. I thash nuk e ke vënë, s'kemë ndejtur kur tha kaq afër, tha dhe prandaj. Saida, ti e di se si janë dhjetësit e tua, ti e di shumë mirë vetë se ku do të qëndrosh, ti e di vetë se si të bëjnë të ndihem dhjetët të studio. Më duhet të them, nuk jam shumë krenare unë për zgjedhje që mund të kesh dashur të bësh në të shkuar, në duke parë se si kanë shkuar gjërat. Me gjatë në gabojmë dhe mësojmë nga gabimet tona, unë do doja që t'i vlerësoj e vetën më shumë. Dhe jeni një situatë kur duhet të ndihesh me shumë fat, pastaj do dalë tek ajo që nuk është aq fat, po duhet të ndihesh me fat, sepse Gerti është një djalë i shkëlqyer, që unë mendoj që nëse ti je e zgjuar, duhet ta konsiderosh, dhe më vjen shumë keq, por njëkohësisht sërish nuk e do të poshtë Muratin, se është një djalë fantastik që unë kam një respekt i jashtëzakonshëm. Kështu që ti e di vetë zgjedhjen që do marrësh, por duke qenë se takimi yt i fundit ka qenë me Muratin dhe Murati është sjell e theksoj si një arush me ty, nuk do doja që nuk do doja të isha në vendin tënd në fakt në këtë rast, kisha përballë kësaj zgjedhjeje. Që në një lidhje nuk është gjithmonë nuk ka vend për një të tretë. Këtu janë konkurrent të gjithë, të barabart. Unë duhet të citoja diçka, kjo emision në vetvete ka nevojë për dashuri, jo për show. Realisht ka nevojë për dashuri. Nëse i jepni pavarësisht famën, sepse edhe unë kam marr famë në këtë emision, më besoni, jeni më të sinqert, merrni dashurinë e njëri tjetrit. Pavarësisht merrni famë apo çdo lloj gjë tjetër. Jemi njerëz, jemi prej gjaku, kemi zemër të gjithë duam të kemi diçka, kemi një marrëdhënie të shëndetshme. Se jo kur gjeni personin perfekt. Ti se përmend famën, ti do e kishe hequr dorë nga fama që ke marr. Po të kishe patur në krap, dashurin të gjehtu? Sigur, shiko, dashuria, unë jam mashkull që kur e them më kam në njërë dashuri që eshin njërëzi, nuk e besojnë. Unë besoj të dashuria për jetëshme, dhe shumë e shumë e rëndësishme nga gjithë shka në jetë, sepse të lasin prindrit, të gjithë që ne nga mban gjallë, që kemi gzim si qatë dole halli që kemi që nga bian në badan tonë, prapë me ndojnë familjen, dashurin që nga japin ata, dhe nuk ka gjë më të rëndësishme se kjo gjë. Dhe në qëse e thot Fationi ka ecur që ju të gjithë të vraponi, okej? Okay? Faleminderit dhe jam sy e vesh me këmbë dhe duar që të shikoj se si do të vazhdoj njohja juaj, por edhe tre këndshi. Gjithsesi, ne e mbyllim me shumë entuziazëm, jam shumë e lumtur për ju të dy, faleminderit për emocionet që na sollët. Tani jam shumë emocionuar që të bëj një truk të vogël që na pëlqen shumë këtu në Përputhen. Vajzat nuk e din, por ne kemi një surprizë. Në këtë vigjilje të vitit të ri, në studion e Përputhen, do të kemi një hyrje të re. Përshëndetje, si je? Më falë, Gjulia, mund të kemi një karike për konkurentin tonë? O, Megi, po jani. Mirë se erdhen për Puthan. Ku je më i lepurosh? Mund të prezentohesh për konkurentët? Pse? Po, se sy, atje duhet i kesh, duhet ulesh atje sipër. Pse se ke bo si pem e vititri, vetëm topat më gojnë, rëpë. Si pem dukem? Jo, je bukur, je shilë, rëpë. Jam si zbutë se ketrash. Nuk e di, po unë s'jam ketër, nuk më kanë zbut në herë. Po pashtu jam unë, kjo është profesionim. Mund të ulesh atje të lutëm, se më duket akoma nuk e kanë mësuar etikën këti djali, është North King, vajza dhe djemë. Isha këtu mrapa, pse do mulesh.
Nese. Ke kali kja atje. Faleminderit atje. Duhet jam tim pak. Kaç lart? Po. Un jam ose... më lart, po hajt. Po futesh në pozicionin e dështakëve. Që nuk e takime dhe duhet rish atje lart. Nuk ka rëndësi pozicioni, rëndësi ka individi. North King, si ndihesh në përputhen? S'ka ne ndje si veçantë. Jam jo? Sun me leporushe, zi tjetën. Nuk vetë vetëm ajo ndryshër që kam dhe burra para, si kam pas të herë. Zakonisht kam pas vetëm femrat para, tash kanë dalë edhe izi, o fenomen, as po stohesh pa krem se të kam para. Ta turbullojnë shikimin çunat aty përpara apo i fut në një thes me gocat? Jo, jo, s'pa turbulloj nisën, po çunat janë lezeda, ne pas çunat s'kena jetë, ne me çunat jetë të punuar le purush. Se ka... Qefet i bëjmë me vajzat, me çunat bëjmë punën, rëp. Me kënga vajzat du bësh qef këto. Kush të vinë në shtëpi? Kush do marr sot nga shtëpia? Kush do, vajza? Hm? Në njëra? Kë do na i pastaj? Jo, po ju, njëra nga ju. Do apo jo? Jo? Ai se po vim gjitha me që s'po flet asnjë. Jo, ti fol për vetë. Shtëpi. Po, po edhe i ndaj me ditë, e hanë martë më kurë. Ha më sa jetë. Si ta kenë me sev në prushet? Kë shikon konkurrenti nga këta çunat këtu? Po, shiko. Gjithmonë djemët janë karizmatik. Dhe djemët mjaftojnë tjenë vetvetja, mos kompleksohen, dhe të japin lepurusheve atë që lepurushet kërkojnë. Rëp. Karota. Çfarë kërkojnë lepurushet? Patencian. Se sa kërkon ti? Na pa pjekur. Perimet janë shëndetshme. Jo, unë e di vetën Luanesh, jo lepurushet. Si? Unë e di vetën Luanesh, jo lepurushet. Luanesh, ti? Po ku bën rauti? Ndarke. Duhet me ta provurëm ta jelua njerë, se mund t'jesht dhe kotele. A kupton? Varë. North King, bëjmë serios të programi, nuk është... Jam shumë serios të t'i vajzë. Jo, nuk je serios, nuk më bëqen. Nuk kam më serios se bëqen. Tregoj sjell shumë e vajzat. Jam shumë i sjell shumë, oj. Ma di jam të dalë ga vetja, ka si sjell shumë sa jam. Pritë se njëri t'i ka esë që shi gjitë. Zakonisht asë nuk ishë. Po lepurushat zakonisht nuk i komentoj, une. Kështu që o, sa po qyti lepurush. Kush mërë? Vedati. Vedati, pse ka shty vedati nga eshtetit? Kur të përsh në i lajvë, o zigat? Une jam një shfarë luani dhe lepurushat e vogël që të si shof, kështu që si keve, si s'keve njëjtë. Luan ti? Luan bile me atë leshin e madhë. Ku e tregon ti luani? Se ki luim flok? O zigat, ne nuk i luim flok të fenomen. Ne ta nxjerrim bojën, me këtë tup gatrum, o zigan, maj për pjetër. Po bravo, do ta nxjerrën ti bojën, se boja ima shumë e bukur. E bukur është, po. Po kur shkon me posturën. Dhe deri sot s'ka arrit, kur kush më nxjerr ngjirin bojën që është atë. Mirë, që e kam bën vet edhe e vlerësoj. Bukur, po pse kopjoni këto vipa që kanë? Duhet të shqej pak të bëja si lepurushi të madh, që të shoh pak. Po, shiko, unë të bëj skip tyre, pse ti kot po tenton me marrë. Skip. Mu marrë me fenomena, shiko, fenomenat shkojnë shumë larkë. Fenomenat vinë e shkojnë, kështë që banë e skip. O, zigan, do një me Elon Musk, një Mars, të tonë nga larkë, ti, kur të kthehe, shajt dhe folë. A do të takojmë na një nga këto një përru? Gjo që do bëshit anë, se ti pëse për reagon kë, se ti për nga të smoje femrën e vetë. Po, a i truj femrën, që pun ka me mu, femrën po pëtë e kam të më vetë. Shiko, kur... Kur dikush i jep material tjetrit, nuk e ka fajin ai që mori materialin. Shumë e ka vërdet. Ajo që ja dha. Kur sa ka ardhë? Unë? Pa. Me marrë njën e shpi sot se... Këdo marrë? Jam shumë i kesë emocionalisht, rëp. Dhe kam nevoj për pak support emocional. Të i qik, ka këto gocat që shikon këtu. Cila të pëlqenë më shumë dhe dua një përgjigje dhe qëfar të pëlqenë më shumë? Mësuj kur s'ka burë, jërë që ta di. I këtë gjitha pa burë apo momente. Pa burë atë gjitha, e po mirë pra. Kjo është e mirë. Kjo është, gjithë vajzat janë të mira, shiko, nuk mund t'i ofendojmë lepurushet. Jo, s'po ofendojmë të. Të gjitha janë të mira në lojën e vetë. O fenomen, me këtë do bëjë një takim 4 minuti. Me këtë ose me këtë rë? Të parë. Kishte këtë apo këtë? O të parën, o të parën. Gabrielën, o Albinën. Me Gabrielën apo me Albinën? Por. Po? A ma je pistol t'ullem t'akojmë vajzat? Do në ndimoj, po. Ato do bëjmë tani, po fe kemi dy vajzat. A në cila ja ju do s'gjedi të dali në takim 4 minutë? Po i kemë të dyja. Do shumë të dyja? Të dyja. E, s'ka të do të përpara. Të ndimoj unë për tre. Gabriel, pras për të je... Ba? Të këvëndi, të këvëndi atje. Atë që apë North Kingu, vjene, mërë të karigen me veta. Ne e marrim fronin me veta, le përush. Ku jem të këshu tire? Eshtë i pregatitur në zdo kohë. Vë që...
futen në mes. Do ndim tresh. Kuleni këtu. Në mes, në mes, ja. Wow.